vybrat. Co ty si číkná? Byli na Urucku. Thank you.
kualifikacje w UKK, potem Real Madrid. Na shumë gjojmë për ajush. Kretohen e kësilit organizativ këti të bimi, zëtri Sokol Proan, ta mërë fjone. Mërgjimtar të ndërruar, ju shprejë mirë së orgjën. Duar këllim të përshëndeset ju njëftoj se kanë ndihmuar, respektivisht mbohet në patronatin e kuvendit të komunës Mitrovicës dhe me bashk ndihmetarët të ti, Raiffeisen Banken dhe disa shtetarë të tim. Të qësta janë tani, me amen të kuvendit komunal, të përshëndet të ubimin zotri Ahmet Tmove. Të nëruar bashka dhëtar, mirë se këtë arë, në mirë se ardhjen, qdo herë ka vendë për falëndërim, për të ratë që këtë bërë për të shqiruar Kosovën, por për t'ju falëndëruar dhe për të ndërtuar vendin tonë, tali shtetë i pavarur me sovranë. Bashkë atë datë të dëruarë,